Vokacionin pro-amerikan dhe pro-europian për herë të parë në politikën shqiptare është elaboruar nga Zoti Berisha. Po ashtu, raportet me institucionet amerikane të parat e të qëndrushme i ka vendosë Zoti Berisha. Po ashtu dhe sukseset që ka pas historie Shqipërisë kanë qenë përmjet Zoti Berisha. Qa duhet të theme këtë? Kur Zoti Berisha ka gjetur rrugën e bashkëpunimit me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne kemi fituar si Shqipëri, kemi fituar dhe si kom. Dhe kjo është i etike për opozitën shqiptare. Kjo është i etike për gjithë ne rivendosja e një raporti të drejtë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë nuk kam as informacionin, as mundësinë për gjykuar vendimin. As ambasadorja nuk e gjykon dot vendimin. As ambasadorja nuk del dot jashtë atij vendimi. Por ne në narrativën tonë politike duhet jemi gjithmonë shumë të qartë në agjendën tonë pro-amerikane. Edhe për interes tjetër që do të ndryshojmë dhe diskutojmë çik më mbrapa, që ka të bëjë me çështje sigurisë të tjera. Për faktin se jemi vend antar i NATO-s, e kemi partner strategjik, e kemi pas në krah në çdo moment historisë tonë. Dhe ne duhet gjejmë mënyrën e komunikimit dhe ndërtimit të një marrëdhënie të drejtë. Dhe nëse është një ngërç që ka të bëjë sot me Zotin Berisha, gjithë trupa tjetër që duhet të jetë, duhet patjetër që të ketë një frymëzim dhe një narrativ absolutisht pro-amerikan dhe të minimizojmë dhe si të kemi një lloj relativizimi të raporteve individuale në raport me atë çka do të bëjë opozita, duke parë se kush është qeveria dhe kush duhet të jetë marrëdhënia me Shtetet Bashkuara të Amerikës në disa pikpamje dhe në disa fusha, sidomos në fushën e sigurisë, një që është etike për ne si shqiptar. Do flasim më vonë për konjunkturën e Ballkanit dhe ç'po ndodh, dhe sidomos në sektorin energjetik 2. Janë dy element jashtëzakonisht të rëndësishëm që kanë të bëjnë me peshën që ne kemi si vend antar i NATO-s, por dhe me peshën që kemi në rajon. Prandaj është e rëndësishme që do kur flasim për këtë çështje, duhet të jemi shumë thelluar dhe gjykojmë shumë drejt në raportet që duhet ndërtojmë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo është si vërejtje ndaj Zotit Berisha? Një narrativë e qartë. Jo, unë nuk kam ndonjë vërejtje, unë e kam thënë Zotit Berisha hapur që do të debati me ambasadoren është i pavlefshëm edhe për atë vetë. Pavarësisht se ai ka drejtën e vet të gjykojë, të reagojë ashtu si gjykon dhe ambasadore, por ne nuk na takon që të bëjmë një debat për një pozicion të marrë. Zoti Berisha ka çuar çështjen në gjykatën e Parisit për të ruajtur e garantuar dinjitetin e tij. Është një proces i cili do të thonë nuk mund paragjykohet nga askush për mirë apo për keq. Ka një vendim të Departamentit Shtetit, mund të ishte një vendim edhe për Fatmir Mediun, edhe për një tjetër, edhe për Edi Ramones. Dhe duke qenë kështu, duhet që do të thonë qasjen tonë të paktën në politikë etj. Duhet të ruajmë dimensionin e raporteve ndërmjet dy vendeve dhe pastaj edhe në plan dinjitetin tonë personal.